Po, tash. Ma mirë burrë me knu, mu vetë në shpi se gruja. Gruja s'den hiç kurgjo. Vallahi një. E burri ma mirë den, burri do të më vetë. Gruja nuk den fare. Gratë. Pse? Këshyrin parlament, ma burra janë gratë se burrat. Jo, këtu në herë, këtu në Këtu në herë që kanë me fol hiç. Jo, këtu në ty për gruja të ka fol kur hiç, ata ku me fol hiç, se ma shumë ka Që ka ngurë, thonë shuj? ma shumë ka ngurë stup se buk. Po, në ditë sot shumicën gratë. Dihet femna i menaxhon ma mirë edhe është ma zë i shtëpisë, gotjet. Kush i menaxhon paret në shtëpi ma mirë, burri apo gruaja? Gruja. Pse po thu? Se di, ma pak harxojnë, na harxojnë më shumë. Vallahi bre nuk po di të dytë. Kush ma mirë? Kush i man, po, kush do të i majt paret me menaxhu? Vallahi burri. Pse? Burri ma mirë duhet në punim. Po gruaja e din punë të shtëpisë, çka shkon, çka u met pa har, çka jo. Po, tash. Ma mirë burrë me knu, mu vetë në shpi se gruja. Gruja s'den hiç kurgjo. Pse po thu? Vallahi një. E burri ma mirë den, burri do të më vetë. Gruja nuk den fare. Gratë e sëdit, Allah e babë me rahmet. Tjetër kurgjajq. Po, në ditë sot shumicën gratë. Ma mirë po thu që është mirë gratë me i majt paret, a? Ma fort i rujnë. Se ju burrat, a? Po gruaja gjithmonë A i dihet, menaxhon dihet ma mirë? femna i menaxhon ma mirë edhe është ma zë i shtëpisë, gotjet. Varet prej personit, prej burrit ose gruës, sa personi është. Qa mendojnë, cili është menaxhues ma i mirë? Aty është, unë mendoj që ashtu, varet krejt prej karakterit njeriut. Gratë. Mirë, po, mirë. Gratë. Pse? Këshyrin parlament, ma burra janë gratë se burrat. Që ko ke parlamentin tonë, këshyri, gratë janë ma burra se burrat. Pse po thu kështu? Se janë qashtu. Deputet në rëgjynë në botë, po femna tjetë ma tafta. A menon edhe ti apo pajtohesh me Vallahi, po qashtu, qashtu, qatë e fjallë, po tam një fjallë edhe ne. E këtu një herë ma shumë i kanë Jo, këtu në herë, këtu Jo, në këtu njerëz që kanë me fol hiç. Jo, këtu në ty për gruja të ka fol kur hiç, ata ku me fol hiç, se ma shumë ka Që ka ngurë, thonë shuj? ma shumë ka ngurë stup se buk. Edhe qa? A ja u kanë bërë pa drejt? Po që se kanë bo? Ja, ja, kanë pa drejt boll, po tashi, shkollat tanë edhe Gruaja. Pse? Pse? Unë po flas për veti, nëse unë e kum marrë, kur kum punu, kum marrë rrugën, po ja kum lënë familjes. S'kum desh mu merë me të. Ja ble këto, ja ble ato, ja ble kësi, ja ble asi. Ata e dinë çka harx shkon për shtëpi, për sen ato, edhe i menaxhojnë ma mirë. Gratë. Po. Unë e qikës teme ja kum lënë. Qikës teme ja kum lënë rrugën, ajo është për kujdes, për të gjithë gati. Përpara është çmu si kryet e shtëpisë. Me majta paret, është që me que qaj kryet e shtëpisë për shembull, se që jo numru si është mbajt si kryet e shtëpisë, mu que për një, për shembull, për një kese sot bukës, mu que me dalë me ble, diçka për mu s'është në rregull. Bo, ato gratë i përcjellin ma shumë të shtëpia dhe unë edhe sot, për shembull, edhe sot nuk i moj paret në xhep, i moj mijat për vetit që muj me harxhu një kafe me shokët. Sot shkojnë. Po, se për me ble sene tjera, unë boll jam kujdesun me qu rrugën të shtëpia. Ka kush kujdeset për to, kur është shtëpia marrë.